Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka bërë një vizitë të paparalajmëruar në Finland të mërkurën për të marrë pjesë në një samit të udhëheqësve të 5 vendeve nordike, njoftoi presidenca finlandeze. Zelensky u takua në Helsinki me presidentin finlandez Sauli Niinistö, vendi i të cilit u është bërë dhe antari më i ri i Organizatës së Traktatit të Atlantikut Verior, NATO. Gjatë kësaj vizite, siç raporton Agjencia Franceze e Lajmeve AFP, do të diskutohet lufta në Ukrainë dhe mbrojtja nga agresioni rus. Udhëheqësi i Ukrainës do të zhvillojë po ashtu bisedime dypalëshe me kryeministrin suedez Ulf Kristersson, me Jonas Gahr Støren të Norvegjisë, me Mette Frederiksen të Danimarkës dhe Katrin Jakobsdottirin e Islandës. Për të hyrë në NATO dhe për të mbështetur aleancat për të siguruar mbështetje, duhet të bëhet punë thelbësore diplomatike. Ukraina po e bën këtë sot, shkroi në Telegram këshilltarja për komunikimin e presidencës ukrainase Darja Zarivna. Të gjitha vendet nordike janë angazhuar se do t'i ofrojnë Ukrainës mbështetje si financiare ashtu dhe ushtarake, pas pushtimit nga Rusia shkurtin e vitit kaluar. Suedia, Danimarka, Finlanda dhe Norvegjia janë bashkuar po ashtu përpjekjes ndërkombëtare për të furnizuar Ukrainën me armatime të rënda, duke i dhuruar dhe disa prej tankeve të tyre Leopard 2, apo duke ofruar mbështetje financiare për blerjen e tyre.